Soll ja wirklich. Faleminderit. Së pari, dua të them që unë jam kundër këtij buxheti dhe do votoj kundër sigurisht. Nuk ka asnjë program të ri të financuar, nuk arritet buxhetit. Duke qartë azi shëndetësia nuk është prioritet. Nuk di a mësuat diçka nga pandemia që u keq menaxhua dhe për shkak të keq menaxhimit të kësaj pandemie, Shqipëria ka nivellet më të larta të humbjes së jetëve me më shumë se 2 fishin e mesatare së bashkimit Europian. Për të qënë më konkrete, unë nuk do përsëris ato që kolegët e mija, Zheni dhe Ilda përmëndën, por pyetja ime është, a i lexoni raportet e KLSH-s? Nuk po them denoncimet e opozitës, se thoni bëni politik. Dua t'i referohem vetëm raporteve të KLSH-s, t'i referohem të gjitha raporteve të fundit të KLSH-s në lidhje me shëndetësinë. A e keni lexuar raportin e korrikut të 2022-shit, të cilin si duket jeni dhe kujdesur që të mos shpëndahet shumë në media, sepse shumë pak e kam gjetur në një ose dy portale. Së pari ka thënë që nuk është plotësuar asnjë rekomandim i të gjithë raporteve të KLSH-s ndër vita. Komisioni, po dëgjoj më çfarë? A tham që para se të fillonim këtë, po bëj pyetje, po i bëj pyetje ministrës. Si? Ata do të gjone, KLSH-s po i referohem. E zoni raportin dhe dalin detyrat. Nëse nuk realizohen detyrat, atëherë çfarë punë bën ministria? Raporti flet për barnat, se kemi dhe barnat, buxhetin për barnat, apo jo? Raporti i KLSH-s thot që komisioni duhet ndryshuar, e ka bërë disa herë, sepse kontrollohet tërësisht nga ministria, tërësisht nga qeveria, s'është ndërmarr asnjë hap në këtë drejtim. Më lejoni t'ju lexoj pikën 3 të raportit të fundit, rekomandimin. Vendimarrja e komisionit teknik është konstatuar se e gjithë procedura e hartimit të listës së barnave të rimbursueshme në 2021-shin nga komisioni teknik i barnave është shoqëruar me parregullsi, me shkelje që nga momenti fillestar deri në vendimarrjen e lidhur me përmbajtjen e listës së afateve të veprimtarive dhe mos evidentimi i kategorive të ndryshme të barnave, veprimet dhe mos veprime të shoqëruara me vlerë financiare prej 567 milion lek barna të rimbursuara në 2021-shin gjatë 5 mujorit të fundit. Pra kjo a ju prek, a na prek neve kjo? Me që nëse kolegë të nderuar po pyes një çka lidhje, se po flasim për buxhetin e barnave. Çdo procedurë, në çdo procedurë është gjetur shkelje. A e ka vënë re ministria këtë shkelje? Pse nuk është reaguar, sepse është e njëjta, është i njëjti, është i njëjti rekomandim që është bërë edhe në raportet e mëparshme. Vazdojmë tek pika numër 5. Se s'po i marrë të gjitha, po mirë do ishte që t'i merrnim gjitha me radhë, sepse dua t'i lë kohë edhe kolegëve të mi. Nuk është respektuar tavani i rimbursimit, pra edhe këtu është bërë keq menaxhimi i fondeve të Covidit. Për sa i përket kontratës së koncesionarit të sterilizimit, rezulton nuk ekziston një protokoll i sakt i plot i ndërhyrjeve seteve, numri i seteve në aneks të kontratës, fakti sipas diagnozave të aplikuara, pra pasi ka një numër shumë më të madh diagnozash ndërhyrjes në krahasim me numrin e seteve të përdorura në skenaret për përdorimin e seteve të administruara, janë përshkruar në dy rubrika dhe këtu i keni me radhë. Keni me radhë edhe sa të gjitha shkeljet ose një pjesë e shkeljeve të evidentuara. Ka raste që për të njëjta ndërhyrje janë aplikuar 2 apo 3 sete në nivele të ndryshme, duke e rritur tejet shumë koston për çdo ndërhyrje. Pse? Sepse nuk është bërë planifikimi ashtu siç duhet dhe është e kaluar në nivele shumë të mëdha fondi buxheti për koncesionarin e sterilizimit, madje me urdhrin tuaj, janë ndaluar shpeshherë në të gjitha spitalet, edhe ndërhyrjet janë lejuar vetëm ato që janë urgjente. Pra,
Po ti të vazhdojmë, po të vijojmë me raportin e KLSH-s, ka rezultuar 21.174 raste në të cilat është klasifikuar ndërhyrja kirurgjikale si kompleksitet i mesëm, por që janë përdorur sete me kompleksitet të lartë. Si dhe janë 4.725 raste në të cilat është faturuar për kompleksitet të lartë, megjithëse të pak të një herë, të njëjta ndërhyrje kirurgjikale është faturuar si kompleksitet i mesëm. Pra, për shkak të këtyre përdorimeve, financimi duhet të ulej në 873 milion lek me të vëshëja, ku i kthehemi përsëri buxhetit, të cilin ju kolegë të nderuar e kishit me rak. Gjithashtu, në total paraqiten 16.710 raste në të cilat është klasifikuar ndërhyrja kirurgjikale si kompleksitet i ulët për të njëjtën ndërhyrje etj. Pra, si është mundur që në asnjëri rast nuk keni marrë parasysh rekomandimet e KLSH-s, të cilat kanë kërkuar rishikimin e planifikimit të përdorimit të seteve? Si është mundur që vijon një koncesion i cili po shuan, po thith të gjithë fondin buxhetor të koncesioneve dhe të shëndetësisë, në ndërkohë që ky koncesion vazhdon, është në SPAK, dhe SPAK-u ende nuk ka marrë asnjë vendim në lidhje me të? Si është e mundur që vazhdohen paguhet për check-upin, në ndërkohë që dihet që paguhen analizat të pakryera? Pra, ky buxhet, në këtë buxhet neve vazhdojmë shohim keq përdorimin e fondeve të shëndetësisë, sepse fondet i shkojnë koncesioneve, të miqve, sponsorve, të kryeministrit dhe të qeverisë tuaj. Dhe nuk shkojnë fondet atje ku duhet. E përmendi Ilda pjesën e çështjeve sociale, të ulura fondet, të gjitha fondet. Dhe është sa herë zonja ministre kam dërguar vetëm në muajt e fundit kërkesa. Kam dërguar kërkesë për barnat, për fëmijët me leucemi dhe me tumore, ende sot nuk kam përgjigje. Pse nuk jepet përgjigje? Sa është sasia e barnave, të katër barnave që përdoren për fëmijët me leucemi dhe me tumore? Është bërë një investigim nga gazetari Osman Stafa. Pse nuk jepni, pse nuk bëni transparencë? Pse fëmijëve ju mungojnë këto barna? Sepse shkojnë të koncesionet. Ju jeni në shkelje kushtetuese, sepse keni detyrim informacionin për deputetin, si pas ligjit për statusin e deputetit. Pse s'bëhet transparencë? Pse fëmijëve ju mungojnë barnat? E kam bërë këtë pyetje edhe në seancë, po a kemi të gjithë fëmijëve? Si është e mundur që nuk kujdeseni për ato fëmijë që janë më shumë në nevojë? Pse nuk ju siguroni barnat e nevojshme fëmijëve me leucemi dhe me tumora? Dhe i detyroni prindrit që të marrin borxhe? I detyroni prindrit që të fusin ilegalisht ilaçet që duhet t'ja usiguronit ju? Të pa kontroluara? Një pyetje tjetër që kam unë është, pse keni hequr përsëri in vitron? E keni zhdukur si program? Pyetja tjetër është, pse nuk sigurohen ilaçet për pacientët me skleroz multiple? Janë 1850 pacient. Siguroni vetëm 2 kura, ndërkohë që 2 të tjerat nuk i siguroni. Kam takuar ditët e fundit pacient me skleroz multiple dhe për shkak të mos sigurimit të barnave të duhura, ato kanë përfunduar në karrocë. Kush e mban këtë faj? Kush e mban këtë përgjegjësi? Pse nuk ju sigurohen të katër llojet e kurave tyre pacientëve? Për të mos kaluar më tej që po shkeni ligjin, sepse në asnjë institucion qeveritar juve nuk keni siguruar aksesin fizik të personave me aftësi të kufizuar. Edhe në kryeministri nuk sigurohet. Edhe në Ministrinë e Shëndetësisë është shumë e vështirë për të futur këta persona, për të mos bërë fjalë që në asnjë institucion tjetër nuk është siguruar, pavarësisht se keni detyrim ligjor. Pra doa edhe një herë zonja ministra që të më jepni përgjigje për të gjitha pyetjet që ja u kam dërguar dhe me shkrim. Sa është numri i personave që kanë bërë check-up?
deri më sot, sipas viteve, sa është numri i personave, që, sa është fondet që janë shpenzuar, sa është numri i analizave të pakryera që është paguar, pse refuzoni që t'i jepni përgjigjen informacionin kur unë ja u kam dërguar 10 herë vetëm në muaj të fundit, çfarë fshihni, pse s'bëni transparencë, pse i detyroni mësuesit që shkojnë të bëjnë check-upin para se të paraqiten. Pse i detyroni personat në ndihmë ekonomike që të bëjnë check-upin? Dhe nuk i siguroni grave mundësin për të bërë analiza, testet e duhura, për të siguruar ekzaminimet, për të kapur sëmundjet e tyre në kohë? Si është e mundur që i keni ulur madje edhe fondit për gratë për kancerin e gjirit në vitet në vijim? Pra janë kaq shumë pyetje, të cilat edhe nga raportet që unë kam lexuar me shumë vëmendje, nuk gjejnë përgjigje. Pse? Sepse kemi përsëri një vjedhje të parave të shëndetit të qytetarëve. Dhe e fundit që unë dështoj është që vjedhja e taksave të shqiptarëve është krim, po vjedhja e parave të shëndetësisë është 2 herë krim. Faleminderit. Zoja Papure.